Rreth parë miloje shkon shoqatës tifozëve kuqezi, ultrasve të mrekullueshëm të kombëtarës, të cilët të rreshtuar në tribunën anësore të Elbasan Arenës, bën përgjatë 94 minutave një spektakël të denjë për stadiumet evropiane të derbive më të nxehtë. Shqipëria doli me nder e me faqe të bardhë nga testi i vështirë i maturisë qytetare. Ndërsa kuqezin në fushë dhanë gjithçka mundën në mbarrën e tmerrshme psikologjike të një përgjegjësie që kush nuk ka luajtur ndonjëherë me fanellën e ekipit kombëtar asçi mund ta imagjinoj dhe jo më ta kuptoj. Jap se duhet ta mbyll me një shprehje të fortë mirënjohje për lojtarët dhe trajnerin e kombëtarës kuqezi. Sepse nëse jemi akoma në lojë për kualifikimin direkt në finalen evropiane në Francë, është merita e tyre dhe askujt tjetër. S'kemi qenë kurrë në këto kushte. Se kemi menduar kurrë që mund të vinte dita që ne të jetonim me eftet e kualifikimit për në finalen e një evropiani. Jo pas dy humbjeve, me Portugalinë e me Serbinë, dy skuadrat mbushura me yje, të cilat në letër dhe në vlerë monetare lojtarësh as nuk krahasohen me skuadrën tonë, po dhe pas 40 humbjeve të tjera, ky ekip dhe ky trajner që kemi sot meritoi një monument në zemrën e çdo tifozi kuqezi dhe në kujtesën tonë kolektive sportive.